Projekti i shndrimit të portit të Durrësit në turistik është shoqëruar me diskutime që në prezantimin e tij. Ditët e fundit ka rezultuar se zbatuesja e projektit, kompania e marrë, është tërhequr duke shitur 100% të kuotave tek një kompani re në datën 23 dhjetor. Ndërkaq, Qendra Kombëtare e Biznesit nuk e ka regjistruar ende këtë ndryshim, duke kërkuar plotësimin e dokumentacionit sipas kërkesave që dikton ligji, mes të tjerave aktin e themelimit dhe dokumente që vërtetojnë se kush janë pronarët e kompanisë së re. Në muajin e fundit të vitit që lan pas, qeveria shqiptare miratoi vendimin sipas të cilit të gjitha pronat në zonën e portit të Durrësit i kaluan Ministrisë së Financave. Sa kaq në territor ka nisur çmontimi i portit të mallrave për ta vendosur atë në Porto Romano. Pikpyetjet që kanë shoqëruar këtë projekt që në piknisje sa vjen shtohen, ndërsa ditën e sotme Ministrja e Infrastrukturës Belinda Balluku është pyetur në lidhje me kompaninë re që do të realizojë projektin e shndrimit të portit të Durrësit në turistik. Ajo tha se nuk mund të jepte një përgjigje në lidhje me këtë çështje dhe të gjitha pyetjet do të marrin përgjigje gjatë ditës së nesërme, pasi në lidhje me këtë temë do të ketë edhe një interpelancë në kuvend.